Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nuk të rishet nga ideja e ti për korrigjimin e kufive me Serbin. Në një konferencë për mediat, Thaçi theksoj se respekton të drejtat e qytetarve në Preshev, Bujanovce e Medveç dhe përsëriti qëndrimin e ti se komunat jugore të Serbis duhet të hynë në kuadër të teritorit të Kosovës. Kjo nënkupton, jo ndarjet e Kosovës, jo shkembim të teritoreve dhe jo autonomi për Serbin. Por, korrigjim të kufirë dhe një reciproke, e antarësim të Kosovës në të gjitha mekanizmat ndërkombëtare. Presidenti i Kosovës tha më tej se faza finale e dialogut me Serbinë ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian është e vështirë, por sipas tij e domosdoshme. Mendoj se shqiptarët në luginë e Preshevë, Medveç dhe Bujanovce duhet të gëzojnë të drejtat e tyre të plota, kombëtare dhe demokratike. E pse jo edhe bashkangjitje me Kosovën? Kjo nuk sjell frikë, përkundrazi sjell mundësi të reja. Presidenti i Kosovës është shprehur se mundësia për të arritur një marrëveshje finale me Serbinë është minimale dhe po bëhen përpjekje që të shfrytëzohet çdo mundësi për të arritur atë përmes dialogut. Thaçi shtoi se të gjitha marrëveshjet do të zbatohen, duke përfshirë edhe atë të themelimit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe. Ai theksoi se asociacioni do të themelohet duke respektuar marrëveshjen e Brukselit, kushtetutën dhe ligjet e Kosovës.